Një piskom të kën ka lëkundën, kërkën shqipja djem të humbën. Nona thërret djallës përgjigjet, zemre nonës flok përgjigjet. Kur non lukja i bëzon të birit, shkëre profeja në kup qjelit. Rete ziza nisin tërbohen, breshën ljotë është mbi dhe lëshohen. Thirje nonës të rënqith mishën, duhë me nonës thell djek shpirtin. Thirje nonës të full gjotë në dhe, birin nonës falë mërë të je. O shqiptar, qa që më vojtje, ne mërë të zutit për të bajnë një lutje. Nësë ndodhësh në kënë gjallë, thuaj birë nonës veç një fjallë. Falë me nonën, poshtë madhin zëtë, mos e letë vytën lëtë, se i shkoj muti veç me vaj, kru e lutin sytë e sajë.